Zonja e Zotrin, mirë se në epizodin e 5 të sezonit të partë të podcastit Rrugare. Me mu së dështë një musafiri jashtë zakonisht e veçantë, pas 4 burrave në emision, kam vendusër të ftoj në këtë epizod të pest një grua, politikane prezentu të dyat bashkë një figure një orë për shqiptarët, me mu së dështë Grida Duma. Grida mi se Knesi e plot. Faleminderit shumë që e përgjigje pozitivisht shtesës son. Dhe më një her. Dhe më një herë, <laughs> se më një orë vonës në ardhje. Ishte rruga ngarkuar apo Kjo është karakteristike imi Apo vanohesh kështu në takim. Vanohem, edhe nuk kam asnjë problem të rregoj këto gabime të dobësit. <laughs> Mirë shumë. Tanë me ty e kam vështirë se sa me të tjerë sepse keçi në dy anët e jetës, edhe politike edhe mediatike. Cila është më interesante? Ose më lehtë se me të tjerët. A më vështirë kam përshtypjen, sepse yeah. me... Uh, të Kurt, kur të kuptoj duse... që është vështirë për ty, do të aletësoj. <laughs> <laughs> të lutë e më ndëjmo. Do tjetë svitë duse që kemë sukses edhe në pjesën politike edhe, edhe këtë prezentu, se në tërgoj cila la po për duket më interesante, më traktive për ty. Pjesa medjas... Ti medjës... themi njërë dëgjuazve të podcaste të tuaj, që është heraj parë që unë shfaqem në një diskutim për vetën dhe mm. dhe për te uh, emisionit që nga momenti që mora vendimin të lëmëndatin. Pra mm. është hera parë. Njera parë. Se, po, nuk di pse intuitivisht thash po, do ta nis kështu një, një diskutim. A pas ke ndërruar shumë? Ëm um, ishte komplet instinkt le të themi eficient. Mm -hmm. Duhej nisur me një ë uh, lider të ri, mm -hmm. duhej nisur në Kosov jashtë toksinës së ambientit tim, mm -hmm. se në në ambientet tona kemi toksin më shumë se sa në ambientet tjera. Mm -hmm. Edhe duhej nisur me me atë që mua më e Prishtina si si emocion dhe si vibe. Më jep shumë të mirë, mm. shumë shumë të mirë. Mm. Por besoj është veti ballkanas edhe pastaj shqiptare, lumë mirë që ë uh, kë ke afër e vlerëson më pak, kë ke larg e mm. admiron më shumë. <laughs> jo të dyja janë objektive, kështu mm. që le të shfrytëzoj momentin e e subjektivizmit. Faleminderit shumë uh, edhe për fjalët, edhe për konsideratën e dhënë, edhe për një shëndet. Uh, Veçantit kemi një një musafir si ti, që ka çfarë t'rregoj dhe ka t'i jap dhe dëgjuzve dhe shikuzve tonë një pikë më ndryshe. Po tani më trego cila pjesë për duket më atraktive, tani kjo pjesa mediatike, është pa që fështirë sa so politika? është, sepse vëshërësia e parë është të vishë nga një parti politike dhe të bindë një audiencë për te politikës, mm -hmm. që ditë jeshtë një ri pa anshëm. Mm -hmm. Me dhe gjëja me vështirë nuk është bindë tjere, gjëja mm -hmm. Më vështirë është kritika që keme vetën. Mm -hmm. Mund ndodhur të dyja problemet gjatë këtij viti në Top Story. Mm. Problemet kanë qenë kur vin ata të Partisë Demokratike kanë pretendimin që të trajtohen me favore dhe mirë, se i se kam se kanë qenë bashkë. Kemi qenë bashkë. <laughs> kur vin ata të Partisë Socialiste kanë pretendimin që të trajtohen mirë sepse nuk mund të ti konsiderojmë më kundërshtar. Kështu <laughs> që kjo është gjithmonë një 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 Epi Hall që ka qenë e vështirë, po besoj që është arritur tashmë, është arritur. Grita Sovjet ke pas karrierë politike. Por të le themi, nga 2009-a publikisht aktive mm. në vitë parë, mm -hmm. 2011 njësë si zëvëndës Ministre Integrimit, e më te pas taj ka qënë gjithmonë në vitë parë, nuk është pak. Jo, së është përpare pak, më më trego dy momente, më interesojnë kështu, e para momente në futjes politikë, vendimi kur ke marë tjesh pjesë e jetës publike, ku do të gjyko është pa tjetër. Mm. Uh, të so pa tjetër, ma se, so do të vlerësohesh patjetër, më ashpër se sa çdo profesion tjetër. Edhe ed pa, ed pa ditur Pa mm. ditur që do të ndodhë dhe më pak falendërues ose po. Sepse mm. se në politikë në rastin më të mirë dhe po të jesh më i miri, s'po ku gjysmë do ta kesh kundër. Patjetër. Por uh... si është vendimi i parë i futjes politik? unë uh, kam ditur që për kasën politike, mirë, mm -hmm. gjatë gjithkohës. Unë kam qenë personazh debatit televiziv, për se të hyja politikë. Dhe unë besoj që ishte një, një kapje e politikës në atë kohë, mm. si që gjithmonë, politika është në kërkim figurave. Në figurat e ngrenë në një nivel tjetër politikën gjithmonë. Ti mund bëshnamin me ideologi, me programe, me, me fjallime e tjere pa pasur njerëzit që të, tërheqin, atraktojnë mm. uh, populatën edhe qytetarë dhe shkot, lo dhe shkot. Pra, në atë kohë, unë isha i gjuetia e duhur për partinë demokratike, le të shumë. Mm. Uh, po pa do isha e djathë. Do me thë nuk, Pse? kam, nuk isha imaginuar në njërë isha e majtë. Se? Sepse me ndojë që djalli mëj, mëj madhë i, më i shoqërive post diktatoriale, është aji që i bën njerëzit të urejnë fitusin. Mm -hmm. Fitusin me merita apo fitusin e sukses shumë. Do, mm -hmm. do me thë në mm sot nuk kemi arritur dot mm -hmm. të, jemi uh, mirë njohës që kemi kuaj fitore. Mm -hmm. uh, kemi një shoqërit tradicionalisht të majtë jo në kuptimin e ideologjisë, mm -hmm. tradicionalisht majt në kuptimin e kulturo, kulturor, kulturologjisë dhe mm mensis, që ne bëhemi bashk kur është çështja për të qenë viktimë. Oh. Po. Ne bëhemi bashk kur është çështja për të ardhur gjynaf. Po ne, jo fitusin ta nderojmë ta. Kur vjen momenti fitusit me oh. Po. meritokraci, po. uh, unë e them edhe në folkun shqiptar po. që thon u bonet ti. Ëh? Po. Uh? U bonet ti, po ka u bonet ti. Mm. Nga këtu pra, nga aty ku bëhen gjithë njerëzit e kësaj bote, në të cilën ëndërrojnë më shumë, kanë një dhunti të caktuar që nuk e kanë bërë nga vetja, është e ardhur, dhe kanë të drejtë ta gëzojnë veten e vet me atë dhuntin dhe të vazhdojnë me atë ambicien për atë dhuntin. Unë jam e djathtë. Ëh. Mm -hmm. Sepse besojnë në mirë që botën e kanë bërë lokomotivat, nuk e kanë bërë vagonat. Dhe patjetër që e majta duhet të ekzistojë, por si një rishpërndarje e gjërave të mira që prodhon e djathta. Pra, gjithë filozofia e të majtës është hajde ta që ti marim tyre dhe ti ajapim tyre që se bëndo. Dekor? Ka rishë përndaj. Po. Plësishë dekor. Por të mbyt motivin për të pasë dhe për të bërë. Në të sinës. Jo, jo vedëm që e mbyt. Që është e ja është kush prodhon që ti të rishë përndash. So. E djathë të pra. So. Në këtu kuptim, pa unë jem gjithmonë me ata që bëjnë, më tepër se sa mm -hmm. me ata që shpërndajnë atë mm -hmm. që të tjerët bënë. Apo kthehet e djathtë tani në diskursin global më tepër se sa që ka qenë para disa viteve, se duket se e majta kishte marr hof të madh. Po, po. Po duket tani se e djathta po, po merr. Me, me të, kthejt, po kthejt, po kthejt, me të gjitha po kthehet. Po kthehet. Me të gjitha po kthehet. Po me drejtë. Po, po kthehet se para po hikën bota nga hipokrizia që ë të, të largohemi nga e mira e individit. Mm. Jo më të afrohemi të mirës së individit. Të të largohemi nga ndjesitë patriotike, jo më të afrohemi drejt ndjesive të identitetit se ti po nuk e din se çfarë je, si mund të jesh i rëndësishëm i dhe i vlefshëm për ata të tjerët. Do mm -hmm. të thënë ti fillon nga vetja, vetëndjesia e mirë, që fillon me identitet, mm -hmm. me komsi, me familje, me çfarë përket me si e rritur dhe pastaj ti mund të shpërndash. Dhe kjo është dhe në teorit më të fundit motivimit që i thonë dhe do të ambyllë këtë logik, i thonë të tjerëve, nuk ka problem që ju shajnë, sepse ku shanë nuk është çështja që të fajson ty. Në fakt ai thjesht si po shfryn keqen në të cilën është vet. Pra çdo individ i cili përcjell keq është keq. Mm. Një njeri që është mirë nuk përcjell keq, mm. ai përcjell mirë. Mm. E njëta gjë është dhe me identitetin. Në Rasti ti nuk e identitet. Çfarë do ti përcjellësh aty vet besim, konfidenc, motivim, vazhdim. Identiteti vi fi fillon nga nga përkatësia e kombit tënd, e fesë tënde, e familjes tënde, e karrierës tënde, e suksesit tënde, çdo gjë e tënde. Që është ajo ti është individuale. Grit unë me besim libertarian. Mm. ekonomik. Jam i djath, jam ndjekës pasionant i Hayekut e Smithit dhe i Friedmanit natyrisht, pa asnjë diskutim kam qenë njërë zakonisht i sëcuar gjatë periudës ligjeruse kër isha para politikës, tek studentët, kër pësja studentet ma thoni definicionin e në tërmarsit. A të në cilë është të përgjigja? Cila? Hajn, kriminell, e di, mashtrus. E di, e prisja, më thuan, në më thuan, më thuan, kjo me thonë. Të me thonë, kështë të me rusë, sepse është instaluar, po tani Aha. më thua, a e me populli majtë? Jo, nuk jemi qartësuar, mi se qarë ose qartë duham të jeni. Shikoni, Lumir, unë them pa pikë problemin këto. Njërzit, kalojnë 20 vite në shoqëri si tonat, dhe ende nuk e din kush janë. Bëhen 45, 50 dhe ende nuk e kuptojnë çfarë kanë besuar. Mm. Dhe duhet të shkojnë 3-6-10s për të kuptuar kush janë. Jan jan realisht këta që duan familjen, janë realisht ata që duan, le të themi, jetën personale më të rëndësishme se sa jetën komunitare, mm. janë ata që duan të majtën, duan djathën, duan plazhin, duan mm. malin, çfarë duan, sepse një nga gjërat që ne na mungon shoqërinë tonë është. Ti themi që në filles, që në momentet e para si na vin gjërat. Mm. Një mi gjykime rreth e qark. Mm Një mi njerëz që thon se si duhet sillesh dhe si duhet ndjesh. Mm. Një familje e cila shpesh ka dështuar të komunikojë vetën në vet si ndjehet. Si ndjehet për gjërat. Në mirë, ka kaq pak njerëz dhe prindër që i thon të vërtetat në çift Në vërtet dashurore, so. midis mamës dhe babës fëmijës. Mm. Dhe fëmija duhet të kalojë përsëri një traguar tjetër për të, për për të kuptuar që në këtë jetë princi nuk ekziston. Mm. Që nuk ka një ndal, ndarje rolesh gjinore, ka një ndarje rolesh karakteresh. Pra mund të jesh burr, dhe s'është thon ti jesh automatikisht hero. Sakt. Mund të jesh burr dhe nuk ka thënë njerëj që automatikisht ti duhet ta mbash familjen për 6 veta. Mm. Nuk ka lindur akoma ai, ajo tez religioze që të më detyroj mua të kem apsolutisht detyrën të bëj drekën dhe atë tjetërin apsolutisht detyrën të më blejë drekën. Mm. Njëri u përshtatet me jetën si pas shieve të veta individuale dhe nuk ka rolet të tila, ka vetëm karaktere. Mm -hmm. Dhe prandaj unë besoj që karakteri jutë, thoshte Thatcher është fat i yt. Mm -hmm. Nuk e bëra Thatcher, e tha pas sa pas liberalëve të tjerë, tu kuptohem, por i dha zë. Sot është një figurë e uh, Po sigurisht. Do ka karakter edhe pastaj ka fate. Dhe në, në, në un them për shkakun që ne kemi fol shumë për dhunën ndaj gruas, por ne kemi fol shumë pak për dhunën ndaj burrit. Dhe dhuna ndaj burrit shkakton dhunën ndaj gruas. Mm -hmm. Burri shqiptar nuk i lejohet çaj. Burri shqiptar nuk i lejohet thotë që nuk mundem, nuk e bëj dot. Burri shqiptar nuk i lejohet sot që, jo më sotri, unë nuk du të vjetë për që një pasur për, për të mbajt gruan me 1, 2, 3, 4, 5 standart e Burri shqiptar nuk i lejohet as nga këto, se kulturologia e koncepton që aji as duhet ankohet, as duhet përkullet, as duhet të, të, të në një farë mënyrë e dorëzimin në etapat saktuar e tjetës që e kemi të gjithë. Grua shqiptare, nuk i thot askush që zonjë në rrasë ti kërkon që të mbahesh mirë, atërë du të bërë shumë kompromise. Se ti po, po trade off faktin material me faktin shpirtëror. Është krijuar një gjenerat tani ose një iluzion në gjenerat që burri ka edhe më shumë të sjelli materialen, sjelli ekonomin, sjelli paranë, dhe gruaja ka dhe më shumë detyr, të jetë vetëm e bukur estetikisht dhe të trade-off këtë gjë. Po tho kjo është modeli i familjes tani kanë shumë? Jo, nuk është i familjes në fakt. Kjo mm. kjo i ka dalë nga kontrolli i familjes. Por ra ekziston si model që e ndjeki. Por ekziston shumë si model. Po kjo standardi që trade-off. Dhe po është është. E vetë kërkojnë? Unë nuk mendoj asçë që e duan, mm. thjesht si kjo po kjo po rrihet. Do i nashtroni i përshtaten. Dhe, dhe ata përshtaten sepse kanë qenë, të gjithë jemi qenë të që përshtatemi mm. në këtë jetë. Mm. Domethën shoqëria, nga nga njëra an politika nuk ka dhënë modele të mira nuk ka dhënë modele jetësore. Um, uh, Se s'kan qenë uh, jetësore, më mirë, deri Ma, ma thonë, më shkiko pak kësë pjesën e politikës. Shiko. Qëfar ka përtërgjizu politika në modelin njërzor? Qëfar ka qenë modelin? Se pari njërë, unë dhe ti që jemi të djathë, nuk ka thënë një të vërtet. Unë bëj politikë, se unë dhja mirë të bëj politikë, mm -hmm. dhe bëj për vete, pra ndaj e bëj për ty. Mm -hmm. Asë njërë nuk është thonë kjo binomë. Mm -hmm. Êshtë kjo hipokrizia, unë e bëj për ju. Nuk e po, bëm po, do ti për ju, në rase po, nuk e bëm për vete. Qështë që e vërtit, a ka një sakrifiz, Por ka motiv individual. Po i së cilin unë e pëlqej. Po ka njëri që nuk bërë një sakrific. Po, po, të gjithë bëjnë një sakrificë për gjën për jetën e vet. Po tani edhe dhe ndjenja për tjetrin është, është një farë ndjenje e vetplusuese tënde. Eksakt, dhe nuk mund ta kenë të gjithë. Eksakt. Ëh, jo të gjithë mund të kenë misionin që të punojnë për tjerë dhe të ndjejnë kënaqësi nga kjo. Ka pa. plot njerëz që kanë ne mund bashkohemi ke in rend bashk, ëh, Kër uh, e dhe në rend, mm. në Amerikë ledzohën njësoj sa Biblia, mm. që është një shkrimtare e cila thotë që një moment kur ajo ngrijet dhe i thotë që do, do, të na, do të na shkatrojnë në publik se do në thonë që mm. juve po punoni përfitimin tuaj, ajo qohet, ajo mm. protagonistja ke revolta atlasi dhe të përfitimin tim, mm. po kjo është gjemë morale në botë. Mm. Po me përfitimin tim ka njerëj që nuk punojnë përfitimin e vet? Okay. Gjaja më hipokrita në botë është të thuash që ti sot po vjen punonsh për, për mua pa fitimin tënd fare. Pra, kur un kam nuk kam pranuar, lumir, të bëj viktimon grua në politikën shqiptare kam pasur gra që ulërisnin për të kundërton. Pse nuk e luajm kartën e gruas? Pse më godet si grua? Sepse nuk të godas si grua. Mm. Në politik nuk goditesh si grua, goditesh edhe si grua, do goditesh mm. edhe si burr, por goditesh sepse kanë arsye për të goditur. Do të kthejmë te kjo temë sepse shumë i vështantë do të mendimin ndërtimin tënd mm. më vonë por tre kohë pak. Si ishte fillimi? Çen këtë te... djathë me bindje, çen kanë atëshme rritje me, me djathën atërishte doktor Berisha. Mm. Ishte Berisha kryeministër po? Kryeministër, ma pa pak. Po, shikoj. Vesta e pushtetit i bën njerëzit më të bukur. Mhm. Mm Kush ka pushtet një moment caktuar? Duket më mirë. Duke siguruar është uh, mm -hmm. the winner takes it all. Okej. Okay. Hiqja kurorën e pushtetit, aty kupton nëse ë uh, është i njëjti për ty dhe për të tjerët. Mm -hmm. Padyshim, Berisha është një uh, do thosht Aristoteli animal politik. Mm -hmm. është një kafshë politike, politike, pas një diskutim, ka instikt politik, Është njëri që unë e kam njohur në në një studio televizive të, të miut ton për bashkët në ato momente, ëm um, dhe që në rast se nuk e kishte ngacmimin nga nga turma, Berisha nuk uh, nuk arrinte të dhe fushatë gjatë në 2009-ën kur uh, unë takova në parë, drejtë për herë të parë drejt për drejt. Fushatë gjatë, por Berisha donte absolutisht adrenalinën e turmës për të vetë konfirmuar që a i po gujdonte, po u thishtë. Uhum. Kjo më njëherë të bën të kuptosh që ky njeri është është ka një ka tharmin edhe ka dënën politike edhe ai ato e ka. Çështja mm është që a dënoja politike është një gjë e cila si të gjitha virtytet apo veset brenda nesh, o ushqehet mirë o ushqehet keq. Gjitha, edhe talentet. Ti mund të kesh talent. Ëh. Uh, por talenti o do do që ti ta performosh me disiplinë, dhe ta ushqesh dhe ta kthesh atë në profesion, ose talentit lë midis tallavas dhe muzikës profesionale. Pra ti mund kesh z. Po kjo nuk do thotë automatikisht që bësh këngëtar i madh. Mm -hmm. Ti mund kesh dhe kjo nuk, nuk jam duke më thonë me këtë që Berisha nuk ishte një politikan i një rëndësie dorës parë dhe është mm -hmm. në politikën shqiptare. Un kam një problem me një një kriter në politikë, mirë. Që është? Legasia. Po, oh, trashgimia. Trashgimia. Çfarë mm -hmm. lë pas? Mm -hmm. Dhe gjithë diskutimi im, qoftë se do ishte sot, nuk do ishte sot, për sa ka fituar Partia Demokratike, sa ka humbur Partia Demokratike vendin parlament. Ky është një diskutim pragmatik politik shumë i vlefshëm, por për mua nuk është themeli sot. Yes, është. për mua themeli dhe në 2000 e 20-ën, uh, apo në 2018-ën apo në 2013-ën ishte një dhe vetëm një lumir. Që sot e them me, me zot lart, atëherë e thoja me zot ulët, se isha brenda partisë dhe se këto dukeshin sfida, të cilat nuk kishte pse ti guxoja unë se kishte ca që kishin 20 vjet dhe duhet të thonin. Mm. -hmm. është okay. është, është njësoj sikur që a priori, a priori, çdo mm -hmm. 60 vjeçar është më i mençur se sa çdo 40 vjeçar, por nuk është kështu. Është vërtet Dhe nuk ka ecur jeta kështu. Mm -hmm. Ka pasur talente gjeniale që 30 vjeç kanë bërë mm -hmm. uh, mrekullinë e shpikjes në forç mm -hmm. ka pasur 60 vjeçar që e kanë apo 70 vjeçar që e kanë mbyllur jetën në mënyrë krejt zakon dhe kjo por nuk tajnë. i bën më pak të rëndësishëm por, por i bën ashtu siç janë. Dhe unë erda këtu dhe, dhe thash ty gjëja më e bukur dhe me drejt, edhe edhe miqtë tanë përbashkët thanë që kjo është pjesa më e bukur që na pëlqen në në LDK. Shkolla politike pra. Ëh. Mm -hmm. uh, Ë forumet e rinore mm -hmm. politike kujem, që partim, që, që ti nuk mundesh, po nuk mundesh. Ti lësh të ngrenë pankarta mm -hmm. në protesta dhe kaç. Hë? Mos po. Ti nuk mundesh që tek Brezi tjetër nëse i është dashur mm. Sali Berisha apo po kujtdo që vinte nga periudha komuniste. Mm. Të prodhonte pak a shumë një ngjashsi me establishmentin komunist, sepse ishte pamundur që ai të që prodhonte një një gjë krejtësisht tjetër, ë, vinte nga ai sistem. Mënyra se si u ndërtua tryeza e asaj partie politike kuptohej që në një mënyrë apo një tjetër nuk mund të ishte siç e ndërtojmë sot ne me sensin e libertarian apo me sensin funksional të një demokracie ku njerëzit thonë gjëra ndryshme dhe me agreement në themi, na leverdis dhe na duhet bëjmë këtë. Por jo do bëjmë këtë. Janë dy janë dy bot këto. Do bëjmë këtë dhe ti nuk e mendim. Dhe po, ju keni këto mendime, po besoni tek unë. Se shiko, Fjalimet që ndajnë Bolton janë rreth 50ca. Ëh. Uh -huh. Më i madhi për mua është ai Roosevelt për, për, për gjatë periudës depresionit madh. Uh Ëh. -huh. I cili tha popullit amerikan qartazi: Unë nuk do vuaj për ptasinë në supës uh -huh. kur juve po vuani. Uh -huh. Unë jam presidenti i Shteteve Bashkuara, unë kam rrogën time. Unë nuk do vuaj për punë dhe për rrogë, unë kam rrogën time. Unë e di që juve nuk besoni dot që unë po vuaj si ju por ju nuk dini se sa vuaj un kur natën nuk flas sepse kam përgjegjësi për ju. Qofse ju keni përgjegjësi vetëm për veten dhe ndokush mund të mbyllë syt, mm. -hmm. un tmerrohem të, të mbyll syt kur kam përgjegjësi për miliona. Mm -hmm. Kjo është le të themi uh, pesha ime. Mm -hmm. Por thon kjo, më besoni mua investoni tek to banka sepse do ta rim këmbim. Ka një pik po. në të cilën po. liderit thotë më besoni po. mua. Po. kërkon mirë kuptim kjo është një bot që është perëndimi, ka dhe një pik tjetër në cilën lideri thot, bëni kështu dhe s'ka më as argument, nuk ka më as dakordsi mm uh -hmm. -huh, etj etj. Uh -huh. Ajo parti nuk duhet vind të vinte këtu. Uh -huh. Nga Sali Berisha deri tek Basha dhe gjithçka tjetër uh -huh. ka ardhur këtu. Uh -huh. Dhe kjo nuk është fryma e Unë dua të di ku ku qëndron më shumë misioni se sa ti të pasosh dijen që ke për politikën, për eksperiencën, të këtësat të tjerë, të cilët letë të të akalojnë, dhe duhet të të akalojnë. Sepse nësa unë i majgjinojnë, në mirë ma imaginoj... dhe, dhe në të vjetra. Të reja. Po jo, po, sidomos unuk... këtër e rea kërkojnë dhe rrefreskimin dore shumë në aspektin e qështë. Po qoskes, jo, vetëm ajshme, dhe... po, unë un ta them, unë... Po, un... A, a është e mundur kjo me lider temeltar rrënda një partijë politikë? A është e mundur? Po, kur... Në Shqipëri po dugët që sështë. Së Po kemi nevojë ti ti bëjmë analizë. As në Kosovë për pes, po nuk është e mundur kështu si sjellje që nuk shiko, unë nuk e di pse kam përshtypjen që kur bëj reflektime të tilla, mm -hmm. mendoj që një pjesë fajet e kanë ata mm -hmm. vetë, një pjesë fajet e kanë dhe njerëzit që i rrethojnë. Mm -hmm. Pra, në qoftë se ti rrethohesh nga njerëz që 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 e mbyllin po, po, po. Dhe kështu rrezikon më shumë. Dhe shpesh besoj që shumë kështu, shumë kështu nuk është e gjithë përgjegjësia e tij dhe nuk është, shikoj, lideri gjithmonë është vetëm për fundim mm. dhe ti duhet ta dish këtë shumë mirë. Mm. mm. Ai që merr vendime është vetëm. Mm. Uh, ata që i bëjnë dhe minojnë liderin është ata që kanë akses që ta ndërpresin ndonjëherë vetminë e tij dhe t'ja dhe të përshpërisin te veshit. Mm. Dhe kjo është një proces i dyanshëm. Mm. E vetmja gjë e liderit është që të vërë vër këshilltarët her pas here. Mm? Dhe ato momente që rënë dato dhe ato janë determinante. Ato janë përcaktuese. Bën përcaktuese, bën përcaktuese. Mund të jetë, mund të jetë, mund të jetë bashkëshorti, mund të jetë bashkëshortja, bë, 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 mund të jetë partneri, mund të jetë këshilltari gjithjetës, i cili në atë moment nuk është të thënë që ti duhet të kesh gjithmonë një bulk që kishte Pinoku te prallat klasike që të thotë kujdes, është një zotë tjetër kujdes, nuk është të thënë tj që automatikisht kanë të drejtat ata, mund të vazhdojnë në të njëjtën mënyrë, por nuk do të thotë që kjo është mënyra e ardhmes sepse kjo logjika që çka kemi kaluar në të shkuarën na provon të ardhmen nuk qëndron më. Dhe Partia Demokratike nuk humbi sepse qëndroi Sali Berisha dhe vetëm për këtë. Por mua humbi sepse mënyra në cilën qëndruan është nuk e lan tokën dier për të ndërtuar personalitetet e karaktere politike të cilat i janë ndërtuar në partijin demokratike, po janë ndërtuar nga e keqja. Nuk dipë se në këtë vënd ne duhet vjojmë të ndërtojmë nga e keqja. Rita, ma thua e që farë është ardhme e djathës të në Shqipëri? është brillante në fakt, por nuk po shfryxson veten. Si du ta bëj këtë? Do të, të them, nuk ka popull lumir që për mua është më respektues ndaj suksesit personal se sa shqiptarët. Ëh. Mm -hmm. Shqiptarët janë popull që merr lexoje nga Edi Durhami mm -hmm. e deri sot të përshkruan se si bashkohen me botën perëndimore mm -hmm. dhe udhëheqin sisteme perëndimore mm -hmm. që nga Egjipti, Perandoria Osmane mm -hmm. dhe Just si individ mm -hmm. janë perfekt dhe shkojnë drejt uh, karrierës vet pa absolutisht asnjë mungesë konfidence. E deri sot kur ti shikon që një popull i bëjmë bashkëne 5 milionësh hmm. apo 5.5 milionësh, Shqipëri Kosov prodhon uh, këngëtar që sot mrekullojn skenat e botës. Po marr vetëm këngëtar, s'po them, s'po them Mira Muratin që është autoria e ChatGPT. A unë s'po të shkoj akoma në shkencë që ndoshta nuk i njohin mm -hmm. publiku i gjerë, mm -hmm. që janë pafund në mjeksi, mm -hmm. në gjenetikë etj etj. Pra një popull me që ti merr nga një rezervat i till, individ të cilët kanë këtë lloj adn të suksesshme dhe ne nuk shfrytëzojmë që ky popull mm -hmm. të djathtën ta ketë religion më shumë se sa të majtën, është gabimi i klasës elitare mm -hmm. dhe jo vetëm politike. Mm -hmm. Dhe gabimin më të madh her pas ka pasur momente që ja kam thënë intelektualëve të këtij vendi, hapësirës ton. Mm -hmm. Boll me situata që her pas here intelektualët duan të jenë më të votuar se sa politikanët. Duke bër analiza asnjëse, duke bër analiza që nuk thon të vërtetat. Po më jep kët mendimin tonë sinqert, e uh, kontrollon politika median apo media kontrollon politikën? Të dyja bashkë. Në, në, cine në, asht, në, është... është më frikshme? Uh, Qiko, më e frikshme është kur politika e kontrolon, sepse gjithësësi është e njanëshme. Uh -huh. Pra, ne nuk mund të imaginojmë do të që politika e opozitarët kontrolloj media njësoj si ajo pushtetare. Uh -huh. Pra, dhe për, për rjedhoj në rase interesat e 50% qitë, mm -hmm. 100% qitë, uh -huh. është rezikshme, se është uh -huh. minorancë, mi majorancë. Por media nuk ka për të bërë kur do të një pushtetja tjilë që të influencoj uh, mbi, do të thënë, të të, të 50%. Që media tenton gjatë gjithë kohës të jetë mbi 60, mbi 70 mm dhe media e ka sensin e audiencës sepse nuk e manipulon do të. E tani tek sensi i audiencës, apo na servohet content. Po jo. Për shikushmëri, sa për të shëqoj titoj të medjave, gjithë të fodja për ambient toksik kësik Shqipëri më besosh një të në Kosovë, nuk është në pak. Por, apo nësërvot kontenti mediatik për të knashur këtë po, toksicitet? Po, sigurisht. Në që fëse ka apetit për shpërfaqër, ta në titu i bombastik. Po, po prendaj, që fëse ka apetit për pasë për plasje. Po pra, si po, shtrojmë që është në po praktike po, që ka rëndësing me një ambjetë po, të po tilë. Po prendaj, politika mbetë domeni më i rëndësishëm në që të bërë. Që përdua të shmangë i medjet. Që do të thotë, sot, me mediat online që kemi në të një. Me Facebook-un që kemi ne tani, me pa. Instagramin që kemi ne tani, që nuk ta kontrollon dot ndokush. Po, ska përcemi me konvencionale, po. Po patjetër. Okay. Po pa diskutim. Po shikon, në luftë, luftosh me të gjitha. Ti je e bindur që më pas media do ta ndjekin këtë shkëlqim? Patjetër. Në rregull. Pa asnjë diskutim. Po beteja më e rëndësishme është ajo që ndodh nga të gjitha dimensionet. Mm -hmm. Njëriu shumë, madje politikun kanë pasur probleme me njerëz që i bënin vetëm një detyrë dhe i thoje që do shkosh atje do të realizosh këtë qëllim, pra do të takohesh me njerëz, do të pyesësh ku e kanë hallet, po ndërkohë dhe do ta nxjerrësh këtë mesazh në publik, po ndërkohë dhe do t'rregohesh që je i fort, po ndërkohë dhe je prepotent, mm -hmm. kjo është masterizimi i politikës, mm -hmm. por nuk mund ta bëjnë gjithë. Mm -hmm. që bëjnë vetëm një një pozicion politik nuk nuk, nuk vlenë më në so, dështojnë. Kur ishte momenti që morra vendimin për të lënë politikën, kur tha dhe se zet mbaroj eca tutje. Kur e kuptova që që a i grupim kishte këtë, këtë problem të madhë. Mm -hmm. Partia demokratik ishte problemin që e dinte se kush i shte rruga dhe nuk po e merte. Mm -hmm. Pra, nuk ishte problemi kishte, më... Kishte mendim kritik, kishte kërëzim? Kishte përësisht mendim kritik, po s'kishte vetë okay. Pra, okay. Uh, shumica mendonte që... Shiko, e di qëfar uh, populli thotë kur digjesh nga që i frinkosit. Oh. Pra, erdhën mandati tret i humbjes mm -hmm. dhe ra ra si pari që në Shqipëri çdo dy mandate ndrohet pushteti. Po. Dhe disa njerëz mendonin që po qëse në se janë mitë këto. Mm -hmm. Dhe janë mitët janë më të vështira se sa të tjera këtu. Çfarë do vjen vetë vetë Po, po, vjen vetë vetë ju. Rotacioni do ndodhë, ka ndodhur po. po, në 30 vite, po, 30 po, vite çdo po, gjithdo dy rotacione e ka marr. Vjen, mar, tete, vjen tjetri, tjetri po, vjen vetë vetë po, po. Dhe ra ky miti. <laughs> Kur ra ky miti, po do ja filloi të, të të tronditej, uh -huh. sepse duhet luftonte edhe me mitin mm -hmm. pastaj, ëh, mm -hmm. 2021-shin. Sigurisht miti ra për shkak të disa veprime racionale gëbim, Lënia mandateve, lëndja zgjedhjeve lokale etj. Miti nuk ra vetë, Se ne mendojmë që ishte çështje e Zotit, jo pranisht. Zoti është aty gjithmonë, por është edhe duke të vëzhguar për vullnetin që ke ti për të bërë gjëra, <laughs> se për si shumë njerëz nuk kishim mendje, na ka lënë edhe të krijojmë, ëh. Ne jemi virusi më i madh mbi tokë, kemi e kemi kriju planetin. Për së dyti, nuk e kemi lënë pemën të ekzistojë aty ku ishte. Pra, kemi bërë për mirë dhe për keq në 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 shpikjet dhe dhe krijimet tona, por kemi krijuar mbi botë. Uh -huh. Në këtë kuptim, Ne krijuam gabime, krijuam gabimisht la mandatet, ne lam lam zgjedhjet lokale, ne utërhoqëm nga betejë për vettingu, ne utërhoqëm nga betejë për reformën drejtësi, ne utërhoqëm me përgdheli nga shumë uh, që nuk mund të rrihqeshin. Pushteti është avancimi ngadal, ti nuk mund t'i marrësh duke i lënë gjitha do i marrësh gjitha. Jo, ti merr të gjitha duke avancuar dal ngadal. Pra ishin veprime që u bën gabim, sepse u bën gabim mos ti hym tani. Për mua përgjegjësia është e gjithanshme dhe dyanshme. Sidomos e dy a uh, njëri që ishte lideri historik në atë moment dhe tjetri që ishte lideri që duhet ndërtohej mm -hmm. më pas mm -hmm. me kompleksin e madh ndaj liderit mm -hmm. historik në fakt se këtë ka pasur problem Bashar, një kompleks të madh ndaj liderit mm -hmm. që e kishte pas shpinën. Ëh mm -hmm. uh, dhe nuk kaloi për mua, nuk e ka kaloi cakun psikologjik të kësaj në asnjë moment. Dhe kjo është tregusi plot nëse caku duhet kaluar ose jo, ky është tregusi leadershipit ose jo, pa asnjë diskutim. Mm -hmm. për Përtej kësaj, Partia Demokratike dinte që pas Non Gradas Salibërishës dhe pas uh, atyre që kishte ndodhur, shumë veprimet duhet të ishin ndryshe. Ata çfarë bën të lodhur nga humbjet, demokratët. Ë, uh, ju referuan vetëm të shkuarës, megjithëse e dinin që nuk ishte, është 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 ësht, uh, si njeriu që kur humbet ejën diku jashtë, ka një nevojë të kthehet në shtëpi të vet dhe mos gjukohet. Dhe mos i thonë që e ke bogëbim. Shiko pse e bëre këtë. Shiko e bëre gabim atë. Ka nevojë për të marrë një kohë të caktuar të vetën, në të cilën të rimarrin forcat për të ribërë prap. Kjo ko po zgjat një çiksë shumë. Dhe ajo që kuptova unë është që po zgjashte më shumë se sa çmbante durimi i shqiptarëve për të pas një opozit efikase. Dhe kur ti flisje me njerëz kishte dy botë, ata e dinin që kjo rikthimit e këshkuara nuk ishte zgjidhja fituse, mm -hmm. por nuk e ndërmerin atë rrug nga një lodhje e madhe e uh, pimpongut të leadershipit, midis të dhe të riut, të dhe të riut, dhe ku shtua dhe faktori strategik që ishte shtetë e bashkuarat e Amerikës, aty pas taj njerëzit u lodhën. Mm -hmm. Dhe kjo lodhje i bërja ta që mos kishin vetë besim për ingritje që të merë një vendimin e dur, momentin e dur. Se kishte një momentum në të cilin u lërgua dhe basha, mm -hmm nga Partia Demokratike dhe partia duhet ndërtonte një grupim të mirë nga të gjitha uh, dimensionet. Kishte potencial për ndonjë? Patjetër që e kishte. Le qëndron të qëndronte më mirë një vit mm -hmm. me një potencial që nuk kuptoi eksaktësisht se kush ishte, mm -hmm. se nuk është se kishim ne dyshim ne që sa i rëndësi shumë është Berisha, mm -hmm. çfarë vendi uh, zindë <të> Basha në atkoh për po dëm, që kishin gjëra që diheshin. Çështja mm është a kanë një gjë tjetër për për te këtyre. Dhe kjo nuk dihej. Dhe kjo duhet ndërtuar. Kishte forcë si shtynte këto gjëra, këto ide. Kjo nuk ishte fort sepse ishte lodh partia nga mungesa e pushtetit. Ëh. Mm -hmm. Dhe një parti e cila lodhet, ikin njerëzit nga vendet e punës. Mm -hmm. Ikin njerëzit në emigracion mm -hmm. se janë uh, opositarët ata mm -hmm. që goditen në për biznese, në për mm -hmm. taksime, në për mungesa rregullale lojesh ja, dhe ti fillon vet mungon terreni ja, dhe kur mungon terreni ja, është e vështirë nuk nuk të rimë. Nuk, nuk, pra nuk, nuk, nuk ishte, por mbi të gjitha një gjë ishte sigurisë ja, lumir, nuk është se unë në atë moment kuptova që kjo nuk bëj. Atë momentun kuptova që ata e din se çfarë duhet po, bëjnë, pospapa. por nuk po e bëjnë mm -hmm. sepse kanë një tej lodhje. Mm -hmm. Atëherë duhet një push, një periudhë rest, një periudhë pushimi, të cilën nuk e gjykon dot. Ai është ndjen është lirimi kështu për ty? Ai është ndjen pikëllimi, është ndjen dorëzimi, është ndjen uh, të lësh pas një investim kaq gjatë, mm i -hmm. cili është përgjithsisht në opozit, nuk është gjë mm -hmm. e lehtë. Mm her pas herë kur kam biseda me njerëz që kanë qenë dy tre herë ministra, po. të cilët thon fa uh, faji është i joni, jo, i, i them e eh, dalon këtu pra, tani faji nuk është joni, ju keni njohur pushtetin, keni pas mundësi të bëni mirë dhe të ndërtoni struktura, ne kemi njohur vetëm luftën me pushtetin e kundërshtarit, nuk mm -hmm. kemi barabartë këtu në këtë gjë. Prandaj o të ndajm pozicionimet se ku kemi qenë dhe si kemi mm -hmm. kontribuar mm -hmm. ose kjo kjo të gjithë barabartë është ka kaluar kjo teori e Berishës që në Shqipëri ka shumë diskutime mbi këtë bashkfajtor dhe bashvuetës, thoshte doktori në atë kohë. Domethën për të mos hapur dosjet e sigurimit, një nga fjalitë që thuaj ishte, shiko jo nuk mund të hapim përsëri ndasin klasore dhe ndoshta edhe Kjo ha shumë diskutim, ishte mm -hmm, e mirë apo mm -hmm, apo jo? Mm -hmm. Sepse ne nuk duam të tregojmë kush ka spionuar brenda familjes, sepse kemi qenë të gjithë në këtë lumnaj, po themi mm -hmm. diktatoriale, dhe kemi qenë bashkëvuajtës, po dhe bashkëfajtor se asnjëri nga ne nuk uh, nuk, pjeset, nuk bëri diferencë. Po. Ishim pjesë një të njëtës keqe, le so. themi kështu, po kjo periudhë nuk mund të jetë më? Jo. Hah? Pra ne dimë se çfarë ka ndodhur në këto 30 vite me më shumë qartësi së paku. Mm -hmm. Nuk jemi në periudhën obscurant, obscurante të të, të të diktaturës. A, e tha ishte vendimi i tij është një pushim kështu i uh, pre për nuk është përfundim kështu. Unë un mendoj që politik po bëj po më shumë, ëh. Po në një mënyrë apo një tjetër, apo në gjithësim. Duhet ashtu ftesën për mandat LDK këtë PP. <gjë> këtë <gjë> nuk është shumë Grida, mesen, un, shumë. Grita LDK këtë mesazh është shkëlqyer shumë. Unë unë ftesë publike gritës për mesazhin autorë rrele të këtë. Nuk ka përgjigje un, me njerësh, kjo që ka lajm i mirë. Un uh, Po ndërprem jo, këtu përgjigjen. Edi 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 çfarë <laughs> lumi një gjë është. Çka mendon më thuj këtu për LDK-n <laughs> përgjithësi? Uh, uh, po ta liroj, po ta liroj temën. Çfarë uh, mendoj? Po, si është LDK? Djathtë në Kosovë. Që juve do ta shfrytëzoni. Që juve do ta shfrytëzoni potencialin e djathtës në Kosovë uh -huh, shumë me shpejtësi shumë më të madhe se sa e djathta në Shqipëri, nuk uh -huh, diskutohet. Uh -huh. Që është një gjë shumë e madhe që uh, keni leadership duke nisur nga ty dhe nga grupi që unë jo, leadership të ri që ka gjith potencialen për të absorbuar si së fungjeri, uh, dhe që shof një gjë shumë të madhe të ty, që me pak biset që bëm në zyrën tënde, që ti nuk mërzit që gjërat vinë gradualisht. Kam pasur problemin më të madhë me bisedat e brendshme në PD që e donin rezultatin tani. Ne jemi rrugëves. Dhe... Ne ndjehemi për durim. <laughs> kështu kemi sjellje natyrore. Jo, nuk është nuk është for granted Të tepruar, provuar, po, po. Nuk, nuk është for granted ajo. Do me thon, të thonë, pozor dhe durim, të mirat vin pastaj, kështu. Un po Unë e lexoj fitusin nga fuqia e tij për të duruar, jo nga fuqia e tij për të luftuar. Sepse kjo bot e sotmja nuk është bota e shpatave. është bota e strategjive që e ecin katër hapë para. Çështja është që në të ardhmen të takohemi me fitim. Nuk është çështja mm -hmm. që sot kemi përfitim. Mm Kto -hmm. janë dy gjëra të ndryshme. O sot ti mund të përfitosh nga çfarë lloj negociate, mm -hmm. që, ndr që ndro, fitoria e gjatë e qëndrueshme, që prodhon terrene të gjata të qëndrueshme, se fitoret e momentale për të thënë që unë mbështetem si ti mbështetesh nga ndërkombëtarët, unë këtë e di, mm -hmm. si ti mbështetesh nga të rinjt më shumë se sa të këtë e di. Kto patjetër që janë. Mm -hmm. Por çështja është që të kesh durimin që këto të bëhen bazamente, Ky është themeli i fitores dhe që kti e ke ato durim, unë e lejoj fituesin te ty. Në kuptimin, nuk jam duke rezultuar këtu si do të jetë rezultati zgjedhjeve, se unë uroj absolutisht çdo kujt që garon me të gjitha kuajt fuqi të marrë maksimumin e vetës. Mm -hmm. Por një gjë dita them, që nëse ka garus, edhe kundërshtari përfiton. Mm -hmm. Natyrisht. Në rast se nuk ka garus, as kundështari nuk no, përfiton. Na shpin të bëjmë vetëm më të mirë, besoj edhe dalim më kreative me ide, materia çfarë bindje ke Kosovën, për Kosovën përgjithsisht si shtet? Tanë ne kemi probleme të tjera për Shqipërinë. Problemet politike janë ende prezente. Mm. Kosovën ne nuk njihemi për uh, pesë vendeve të Bashkimit Evropian, nuk kemi anëtar NATO-s, kemi probleme të sigurisë gjithandej dhe po zbrazohemi shumë si vend. Tanë nuk e di si është gjendja në Shqipëri, i pse që është e njëjta. Mm. Po, njëjtë është. Po un tani takoj fshatra gjithandej të Kosovës, bëj vizita në fshatra gjithandej të Kosovës dhe shoh shtëpi të zbrasta, patrie pa njerëz Kosovë. Po si duket në sytë të tu, ardhmja e Kosovës. Në <sighs> Kosovë nuk ka delira. Mm. Nuk ka prepotenca sa që kanë Shqipëri. Uh, nuk ka, shikoj, së pari komunikimi politikë është më i drejtë për drejtë. Edhe kjo është themel për zhvillim. Sepse kostot e, e komunikimit janë më të mëdhajet në ekonomi. Shqiptarit e një tu gjatë në uretje me, me, me zvedi, dhe mm. thosha këshu, si që thonë shkodranët. Mm edhe ka një ka një batut që thot çfarë do ti unë s'dua asgjë hiqje aty. <laughs> kjo e ka ka ekzistuar gjatë një tjetuarit në në urrëtie në hakmarrje në në paknaësi për të mirën e tjetrit. Thon kjo ë në Shqipëri akoma nuk nuk po shikoj politikën e drejtë për drejtë në verb. Nëse ju jeni një hap më përpara në të qenurit të drejtë për drejtë, automatikisht kjo, dhe këtë e them profesionalisht do të thotë që jeni një hap më përpara drejt për drejt politik. Ëh. Uh -huh. Sepse kushdo që mendon që në politik që njerëzit janë budallë dhe nuk kuptojnë, është budalla vet. Unë kam thënë, studenti i pesës e kupton kush është profesori i mirë, mund mos marrë vjetën. Ëh. Uh -huh. Por njësoj si studenti i dhjetës dhe studenti i pesës kupton çfarë profesori ka përpara. Uh -huh. Shqisat e gjukimit nuk janë njësoj me shqisat e ndërtimit. Uhum. Politika ka dhe tyrë të ndërtoj, populata ka dhe tyrë të gjukoj dhe të delegoj pushtet, ta jabë votën të kam dhënë pushtetin tim. Uhum. Në këtë kuptim, shqiptarët janë gjuk gjukues fantastik, ma dhe her herë mbi gjukues, më shumë gjukues se shduhet. Overthinking në të sa më mirë të dhe se sa të mendojnë shpesh Pra bëje, mos me ndo më shumë, etës, sepse s'kemi ajqë ko për të ri, ri me pa fund, është një vënd që duhet bërë, Shqipria, Kosova, e hapsira shqiptare. Por, në këtë kuptim, përsa kohë që ju e jeni më të drejt për drejt në politikë, jeni më të drejt për drejt në zhvillim, sepse janë kostot e komunikimit që ulin mm -hmm. gjithë kostot e tjera. Mm -hmm. Thënë kjo, unë mendoj që e djafta në Kosovë do të, do të ketë pa dushim, edhe për shkak se është një e majt ekstreme, e cila nuk nuk duk po duket e majt ekstreme në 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 qeverisje gjithsesi, por që disa element të të majtë sigurisht i ka, du i duan njohur të tilla. Pra, pra, nga pikpamje simbolike, mua m'pëlqen që që ecin në rrugë si njerëz normal. E kanë thyer një klishe caktuar. Që hypin në autobus si njerëz normal. E kanë thyer një klishe caktuar. Do thuash është kjo forma apo përmbajtje mund të jetë vetëm form, po mund pasere, jukohim, të jetë dhe përmbajtje her pas here, mos ta paragjykojmë. Do të dyja janë vetëm si simbolik, për përmbajtje se më pas pa, do të bëhet të tepër. Ne po shndrojmë në populizëm. Tani ne kemi aftësi politike në Kosovë të flasim për tema populiste me muaj të tërë pa ndonjë përmbajtje. Mm. Dhe dukur se ajo bëhet vlera vetme, do sikur se ka një gor, dukemi sa më populist sa më thjesht, mm. e në anën tjetër ta mbulojmë përmbajtjen tonë me këtë thjeshtësi që duket është pa kuptim. Të. Është problemi i majtës kjo. Po ne sillemi si të majtë në politikën publike Kosovë. Vërtit, është vlerë, cilë është thua shë unë jam tani kështu në simbolikën ma thjeshtë, pa pa përmbajtje vlerë. Me zate kërkoj nga politikat këtë punë, këtë projekte të majatë, këtë projekte zhvillimore, këtë transformim shashror transition, pa të klasim të për gjerat më mdhajat ndrojmë shumë. Dhe rida dhe programin rrugën e rej e bëmë, se që kishtë një varfrit ambicjes edhe prendanish, po tani kritë Kosova ishte ndërtuar prenda 10 viteve, Dhe të vite investimi kemi këto rrugët të spitalet që ka ndodhë në Kosovë, centralet, termocentralet, liqejt artificial, ishtë në bërë për 10-15 vite për nda Kosovës. Sikur kur nga, si së një farë, dhe thimë, farëfrije e ambicjes për të besuar se të bëjmë punë të mdhaj dhe më pas këthejemi në simbolik. E unë du të shë projekte të moja. Du të shë projekte të moja në energetik, du të shë projekte të moja në infrastruktur, da pa e më pre Evropian, jemi më pak se një milion banor, një milion të rritur i kemi në vend. Sa është fështirë me bë një vend, ka të vogë këllë vend, normal evropian ose shqiprin për atë. Nuk është e vështirë. Nga pikpamja sasiore nuk është e vështirë, nga pikpamja. Sa një... po them atë. Apo uh... themi që kemi individ mirë, kemi mendim kritik të hapur, apo na mungon diçka në këtë sistemin ton përpashkët, ndoshta puna e kiporës po na Jo, unë mendoj që që tek gjithë, shikoj, është edhe çështje brezash. Domethënë, mm. Po çka kemi mangut nëse gjenerata ne unë ti, për gjeneratave të tjera në vendet e zhvilluara. Unë mendoj që gjenerata jonë është unë mendoj që çdo gjenerat është më e mirë se sa paraardhja si fillim në një farë mënyre. A priori si fillim. Mund të pajtohen pjesërisht. Eh, potencialisht është më e mirë. Po po pa nisi gjeneratat e prindve tonë ose gjyshëve tonë kanë kanë një tonë ambiente shumë të vështira. Megjithatë kanë bërë projekte shumë të mëdha. Tan gjenerata prindve tonë kanë bërë projekte në shtetin e Kosovës. Është megjithatë arritje i është të konshme. Gjenerata e prendve tuaj, e gjushve tuaj, ka ndërtuar demokraci në Shqipëri. Po, sepse në atë ko, mendoj unë. E qarë është dëtyra jo në gjenerata sonë, qëfar du të bëjmë të një, të bëjmë këtë vend e Evropian vërtit, të bëjmë zhvilluar, të bëjmë para partë, apo të besim në un, rezultate... Unë mendoj shumë shpesh Lumir, për këtë, dhe them, edhe një tjetër diferencë Kosovës me Shqipërin. Mm. Uh, fatkesisht lufta, mm -hmm. la d uh, Fatkesisht është shumë herë fatkesisht, mm -hmm. humbja jetve, lufta në Kosovë, ka lënë një loj idealizmi më shumë se sa në Shqipëri. Mm -hmm. Pse e them këto? Qëfar kanë më bërë përindit ta në gjyshri më shumë se ne? Pa të që kanë besuar shumë më tepër në, në kauza të mëdha. Mm -hmm. Brezat e sotëm, kauzat e mëdha i kanë vështirë të besojnë për vendet të tyre, sepse besojnë në kauzat globale. Mm -hmm. Pra ndia në qytetar të botës, mm -hmm. përsa ko global dhe jo nacional. Mm -hmm. Jo, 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 jo të vendeve të tjera, ose së paku po aq. Hmm. Pra sa ndjehen qytetarë Kosovës dhe Shqipërisë, po aq ndjehen edhe qytetarë të Evropës apo të Amerikës për sa kohë që ndjekin filmin hollywoodian, për sa so, kohë që so, ndjekin so, modën so, amerikane, so, për sa kohë. Mindset, dhe jetojnë me mindsetin e e botës virtuale hmm. dhe ne nuk mund t'i themi tani pse për juve misioni kombëtar nuk është më i rëndësishëm se sa të qenurit uh, qytetar global, sepse kjo është bota e tyre sot. Mm. Ne bëjmë bë, le të bëjmë bla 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 sa duam, nuk e nuk e mundim dot realitetin e tyre, jetën e tyre reale. Tani ta kanalizojmë tek çështjet tona kështu fortare, sepse kjo është. Tani, pse themun që është brillante e djatha po. në këtë kuptim? Po. Sepse duhet të folur për për çdo kosovar të pasur dhe për çdo shqiptar të pasur, jo për disa kosovar të pasur, disa shqiptar të pasur. Dhe këtu këtë këtë mindset e, e, e djatha e ka le të themi gurin e vet fitues. Unë do të flas për shqiptarin e pasur, për Kosovarën e pasur në masën mm. 90%. Sigurisht, 10% çdo shoqëri e ka të pamundur që të realizojë veten, ë, ka 10% e popullsisë që nuk është dot as profesionist i mirë, as punëtor i jashtëzakonshëm etj etj për një mijë arsye. Ta dënës të problemeve gjenetike, të smundjeve, të pamundësisë, por pjesa aktive e shoqërisë, e cila sot ka një mision që mm. tjetë vet i arrir, këtë mm. dja, djatha duhet a kapi. Mm. Ne bëjmë nga bim besoj, që vazhdojmë i kërkojmë uh, uh, popullit shqiptar ku do që është, që të ketë njëtat ideale dhe misione si, si që, ka, pasur në shkuar, nuk i ka dot. Mm. Nuk frimzohet dot më nga çështja shqiptare në vetvete, pse? Sepse ne aspirojmë të hyjmë në Evropë. Dhe ne duhet duam që më shumë të jemi qytetarë europian se sa të, të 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 jemi qytetar shqiptar. Pse? Sepse kjo është më fitim prurse për jetën e secilit. Pasaporta europiane. S'mund të kemi dy të bashkë, shqiptarë europian të jemi? Patjetër, por nuk prevalon dot sot ti thua, shiko më shumë Kosovën dhe Shqipërinë sesa të shikosh hartën e Evropës. Nuk ja thua dot. Nuk e ja thua dot sot. Kështu që ne mund t'i themi sot që bëu me mua që ti jesh evropian hmm. real. Ëh, po, çë do të thot. Sot një nga unë në Top Story kam diskutuar pafund për Kosovën, por jam detyruar që në aktualitetin politik, për shkak se këto janë zhvillimet, të merrem me Veriun e Kosovës. Hmm. Mirë do ishte të merresh atë me qendrën e Kosovës hmm. gjithashtu, jo mos merresh atë me Veriun e Kosovës. Hmm. Pra mos merresha jo se nuk është e rëndësishme çështja Serbi-Kosovë, por nuk mund të jetë 90% e agendës. absolutisht, hmm? jo, dhe nuk është 90% kyo, e brengës qytetare. Kjo është çështje. Po, Spitalet janë brenga kryesore njerëzve tonë. Kjo është çështje. Çmimet janë brenga kryesore. Çfarë çfarë çfar... kthehemi prapë te populizmi, ai cikli që e kërkuan fillim. Politika servon populizëm sepse është më lehtë, por simbolika që folë është më lehtë, është fare lehtë sipas në autobus, po shumë vështirë ta bësh një linjë të rrjet autobusëve. Po, faktikisht. Po, është Po. Ëh, të bësh populizme për deklarative, po shumë vështirë ta bësh një spital të rinj Kosovë. Mm. E tani media e ushen politikën që është populiste, e në tjetër zëri alternativë që du të për ta këthy këtë vëmendjet ma dhe drejt gjërave që ka në nësi, po e ka bukur të fështirë dhe përtojnë këtë ambient populist. Nuk është farë rëleze, e dhja tha këtë problem ka pas gjithmonë, si tjetë mm. populista. Po. Si tjetë, të më dhenë, populizmi të dhjathës është shumë herë më i vështirë se populizmi të majtës. Na, të rështë. Është... Edhe, edhe është më i drejtë për drejtë, është më i sinqertë. Por, një gjë e dimlen që, që në momente që, që njerëzit uh, pasi, pasi kanë kuptuar se kush ecën përpara është ai që duhet ndjekur. Do ta ndjekin. Pastaj fillojnë të ndjekin sepse e ndjekin për interes të vet. Po, fitjet më të mëdha kanë. Prandaj, prandaj unë i them të djathës, shikoj, unë unë mund pranoj plotësisht që tek e majta mos ket ministrat të spikatur. Po. I takon madhet majtës, por nuk i pranoj, nuk i pranoj të djathës mos ket figura politike të spikatura. Duhet i ketë të shkëlqyer, vetëm atë konkuron. Më pak sa mundi me për çështjen e gruas në politikë, jetën publike, në sferën shqiptare, Më pëlqej të thonë që s'mo pëlqen fare një grua viktimë. A është ky standardi me të cilën krahat po sillen në ambientin publik? A ka ndonjë model që i bën të cilën ashtu? Ka një mendsi që i bën të cilën ashtu. Do thonë... dhe dhe po, po, dhe të në jetën publike kanë fjalën, edhe në jetën publike kanë fjalën. Po, edhe ja ushqejnë, dhe ja ushqejnë. Dhe strategjistët e fushatave elektorale. Kërkut, I thonë pote, që po, po patjetër që ja thon pafund që shikoj ti e grua, uh, Lua e për lotu pak ë uh, se sa shumë ke vuajtur, patjetër që ka vuajtur më shumë. Na, tyre, nuk ka dyshim për këtë. Vetëm sa lëviz në uh, gruaja në politik lëviz në lëmin e forcës, nuk lëviz në lëmin e dobësisë, por politika është lëmi i forcës. Mm. Unë nuk ka se si të, të të, besoj ty kur ti vetë më tregon që nuk je e fuqishme. Ja kam thënë disa herë mi, mi kesha Do me thënë ti mund të luash një moment saktuar për disa duar të rokitje, po duar të rokitje nuk janë vota, mm. janë dy gjëra kretësisht të ndryshme. Mm -hmm. Politik duhet në dhe duhet imponohash. Mm. -hmm. Uh, politik vlenë totalisht fakti që në qofë unë nuk jam e fort, nuk, nuk të tërhejsh dhe të ty nga mm. -hmm. jote. Mm -hmm. Po nuk mund të shkoj një grua dhe të shkoj të qahet të ca gra të cilat kanë më shumë probleme se ajo. Êshtë pasens, është pasens. Sa bukër e thë këtë? Po shpesens, Nuk mund të ngrihen gratë për parlamentet dhe të bëjnë ligje për gratë e parlamentit. Është e fundit gjë që duhet mm. bëjnë. Mm. Se po na godasin mediat në neve që jemi në politik. Po ti ke dalë aty që në gjoj, jo <të> sens, se, të do të godas kundërshtarin me çdo gjë, jo me mediat. Hë? Po shumë kish sens, kupton? Se vështirë e tillë. Po patjetër që ato që vuan, oh. shiko, Lumir, oh, po, oh. e kisha lënë në fakt më, më sa përmendja këtë rast, po ka ndodhur një një vdekje, një vetvrasje një 27 vjeçare. Unë nuk duhet të hyj fare rrethanave të jetës së saj. Po një nga gjërat që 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 më mbeti në më mendje ishte një mik e që më çoi një TikTok që unë nuk e ndjek si rrjet përgjithsisht. Po më çoi një TikTok dhe tha që postimi i fundit i kësaj gocës para se sa të vriste veten ishte një fjalim i joti. Wow. Edhe ngela në makinë dhe edhe kisha vetëm një fjalim e vetëm, po si nuk mund drejtu drejtin. Mm. Në qoftë se e pas ka ditë që mund të marri pak forcë nga unë. Letë më shkru në rrjetët e socialet, më thokë shtë ka se është vetëm një çast të ndan jetën nga jo jeta. Ëh, mm. Uh, tani ka sens që të flasun që kam kaq shumë mundësira. Mm. Që të flas për një ligj që mbron ëh uh, gruan në politik për të mbrojtur kur ajo personi atje ka vrarë vetën se asë që me ndonë që ndokush mund të ngrejë zërin për atë, ose mund gjemi një vënd shpëtim. Grita ki kapë thelpin e Me të gjithë shkaja që më besoj se du tjetë si sjele e ti. Pra, jo vetëm burrat po se po, po dhe gratë. Gratë duhet punojnë për zërat që zdëgjonë sot. Për zërat që nuk kanë apsirë, nuk kanë rëllë, nuk kanë... Si, si të themë, unë, shi unë jam babi dy vajzave. E di. Burë e një gruve Dhe nuk do të doja që vajzat e mija të kënë model të këtë që shihet dhe bëhet si viktimë. Pra, duha ta ken shpirtin luftarak në betejën e tyre për ditshme për jetë. Nuk do ta ken lehtë, s'është ambient i paraqart. Duk uh, duke Pot... qenë uh, burr, duke qenë uh, e kuptoj që kemi privilegje tona. Okay. Dhe ato vijnë privilegje me traditë, e vijnë me me histori, e okay. vijnë me norma shoqërore që tani janë bërë pjesë normale e si sjelljes son, por do dua që vajzat e mia dhe çdo vajzë tjetër në Kosovë ket model fighters mm. për kauzën e tyre. Më shumë, Lumir. të ashtojmë ja një gjë, mm. që mm. atyre që mundësish përna të gjojnë gocave dhe vajzave dhe grave. Nuk ka ndonjë gjë tjetër që të zbulon se ku shje përveç luftës dhe për plasis. Mm. Sakt. Do më dhe nuk është qështë jasë për të tjerët në fundit, e se prende mm. të jemi me djathësh. Mm. Për ty, ti, ti nuk e ti në qarje në rase nuk, bën, nuk shkon për balë një beteje. Mm. Kushtë, nga e kupton se qarja. Mm. Ti e kupton nga krizat, mm. ti ja e kupton nga momentet që humë. Nga Ti e kupton nga vështirësia, ti e kupton nga momenti kur s'ke se çfarë po, duhet të kesh edhe çka po, ke. Po, po. Se njerëzit gjatë gjithë kohës humbin ato që kanë, se s'kan provuar mos ti kanë. Mm. Kështu që beteja dhe lufta është e vetmja gjë që nuk mund të të mungojë në jetë sepse nuk njeh dot veten se çfarë mm. je. Si e njeh veten ti në rast se nuk e, nuk provon limitet e tua. Mm. Se ku i ke boundaries? Si e njeh? Në emër të vetes tate, ti duhet të ndërtosh një betejë të ndën. Cilë ndo? Nuk ka rëndësi cila betejë, po një betejë duhet ta kesh. Dhe unë nuk do të thonë, dëgjoj kaq shumë këtë është ambient hostil për gratë politika. Por cili ambient nuk është hostil? No. Ti je në një zyrë, është më mirë që të kesh hostilitet me 4 veta apo le ta kesh me 40. Po çfarë e njëta gjë është në fund të ditës. Sasia nuk është cilësia, hostilitet. Unë më mirë jam e prirur të besoj që ke më shumë rëndësi kur më shumë njerëz le të themi hyn në garë me ty, mm -hmm. se sa kur ti ngelesh ke kutia e vogël dhe e bllokon jetën ta dhe me tre njerëz rreth e qark, pse se ke frikë mos janë 30, po le të janë 30. Le mm -hmm. të jesh. Diversiteti ty të prodhon mënyrat e, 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 tua për t'ia dalë. Do zbulon vetën. Do zbulon vetën. Se dhe njerëz që kanë uh, kufi mendor shpinën vet, lajën e vet, fshatin e vet, nuk janë më të lumtur se ata që kanë kufim me dorë, Prishtinën, Parisin, Milanon, New Yorkun. Dhe fund ditës, dhe në fund ditës, çështja është që në, në këtë treg jemi që të gjithë, të gjithë kemi një çmim, një çmim karriere, një çmim jete, një çmim personaliteti, një çmim karakteri, një çmim profesioni. Por çështja nuk është a kemi apo jo një çmim, problemi është sa kemi uh -huh. e kemi çmimin. Mm ta kesh referencën në botë, uh -huh. është më mirë ta kesh ke fshati pra. Uh -huh. Dhe kjo është gjithë gjoja bëhë dikushi, që referenzën mos ta keshë të vogël, po ta keshë të madhe. Dhe unë nuk e kuptoj do të se si, si nuk hyet në politikë. Dhe ja them plot herë, orë hynin politik, mm. njëheni, dilni prapë. Por është dimensionit madhë politika, nuk është kur dimensionit vogël. Dhe më mediokrea politik është dimension i madhë. Mm. Dhe nuk kam përpranu në njerë gratë që vazhdojnë thonë, është e vështirë, zhë gjë është e vështirë. Not Ku ka i gjë mund vështirë, se sa të bësht një datë punë shpije për ditë lujë. <laughs> të njëjtë atë punë shpi është të mërë fare, do me dhe <laughs> është një vështirësi nga më të mdajet e mund shme. Naturisht. Monotonia vretë këdo. thyje në, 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 në dimension. për aktivizim partia është diçka që provoj të bëjë vazhdim, është si do mos të gratë, kemi nevoj për aktivizim politikë të grave, për tjetës publikin për gjësi, jo vetëm se janë gropë, sepse ka potencial, unë besoj vërtit që si ka potencial shumë të madhë, Po disa e, duhen gratë. Dhe në politik duhen shumë, apo nga njerëzit duhen shumë. Tani të krijosh motivin ambient për për punë, për aktivizim politik është bukur më vështirë sepse vetë politika në percepcionin publik është profesionisht i rrit. Nëse nëse ka vetë selektim prej grave që nuk duan të mirë me qështje të vështira, atër e bëna më të vështirë. Po du të këtë modele që e thejnë këtë barjerë. Tani, unë këtan, këtu, kam një problem shumë bazik, ju konceptual. Unë besoj që qështja e kuotës gjinore në për institucione ka që gjë e mirë, Por siq po na shëndrot kuota në një farë përfacimi për që dënuar të gruas në politik, në jo pak rase, dhe po thëmë si kretar partije, që farë përfacimi gjinor përbëjmë në politik? A kemi përdor tani gruan që tjetë aty si një kukull, që zbën asni vendim, asme ke që kupto ka shumë gruat që janë të fuqishme fajtër, kukadishtu se dhe janë të jan, jan shkëllqyushme, kukadishtu. por apo nërdojmë një model të tjilë me këtë qështin e kuotës, apo në aty të Tani ne jemi në diskutim këtu në Kosovë për një kuot 50-50 në parlament, që nuk fare s'mo duke që është me vend, këmi. është, është këthejmë prapa, është qasje artificiale, por du të avancoj barazin, por në anë tjetë të më skrive më dele, janë... Dësian... për dhe kështu që prapa të tërë, që ndrojë praburrat, që është ma përshu kështu. Është, është më e keqa, jo. Më mire dim që s'kemi, se sa bëjmë si kur i kemi. Shmejnë ma e keqa, jo. O si të atrajtojnë këtë? Li? Uh, shpesh e kam thënë në filesa, më mm. mirë që Uh, kodat në politikë janë si subvencionet, mbujsi. Mm. Ti subvencionon një moment caktuar. Po dikur duhet të jetë Por vjen një pikë në të cilën ai nuk ka më nevojë për subvencion, nëse subvencioni ka qenë i duri. Besoj që po. Përndryshe, subvencioni no limit po. është një mbajtje në gjendje, ë, uh, uh, le të themi kome. Ëh. Mm -hmm shoqërisë. Mm -hmm. Pra unë subvencionoj një moment për një startup. Mm -hmm. Një start mm -hmm. Ö, oh. Fillon më, në datën 1 janar. Vë subvencionoj ta këtë motiv. Dhe dhe 2024-s <laughs> dhe dhe janar 2025 është prap startup. Po, oh. po dhe 2006 në 2026-s është prap startup. Uh oh. -huh. Drejtë ar ky si ka start fare. Ëh? Mm si janë startup-e më. Subvencioni për startup-in është ai të nisi. Pastaj se si do biti, si duhet ai mm -hmm. vetë mm -hmm. ndryshe nuk ja vlen më investu ty. E njëta gjë është me kuotat. Mm -hmm. Kuotat në filles janë shtysë që grat gjithsesi të hynë në politikë dhe të marrin prerrat e, e vendimarrjes vet dhe të ndërtojnë rrugën vet. Por nëse ajo mbetet gjithmonë që unë të subvencionoj që ti të, të futesh, atëherë unë nuk kam bër asgjë, kam prish punë në këtë gjë. Nuk të kam lënë ty në të njëjtën nivel, sepse është njësoj si prindi i cili i thotë fmijës, ka shumë prindër nga këto, nuk e dia ka shumë sh në Kosovë, se këto e di mirë në Shqipëri që thon ta paguajësh shkollën ty. Vazhdoje edhe vazhdoi dhe masterin me lektemija vazhdoi edhe doktoraturën me lektemija ka ta prindër fantastik fare që thon bëj dha i shkollë tjetër me lektemija pa. pastaj bëj dha i doktoraturë tjetër me lektemija ça vlen kjo shkolla në rast se nuk prodhon asgjë pra nuk ka sens kjo histori dhe në fund fare t'i gjën një një fëmijë i cili ulet dhe t'i jap men për çdo gjë por është krejtësisht atrofizuar s'di më bashi punë Por çfarë kemi paguar këto para? Dhe ndjehet dhe depresiv fëmia, dhe tregu nuk e pranon se ai është një delirant që fillon flet për Hegelin, për Marxin, për Kantin, por nuk ditë bëj asnjë punë reale që të shtoj shoqërisë në një gjë. Si, pra, si ishte thonja e Smithit për për filozof? Po pra po, ka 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 nevojë kudo për për filozof, Por nëse ti nuk je mbretëri dhe perandori e fuqishme, o borrijon shqiptar, nuk ka nevojë për, për punë filozofie. Domethënë ne nuk shpikim rrotën dot. Thjesht siç duhet aplikojmë ato të aplikojmë atë që bota perëndimore na e ka treguar si model dhe ne, kësus, ne vazhdojmë mendojmë se po shpikim rrotën. Thën kjo për sa i përket grave. Në mirë. Ëh mm -hmm. uh, me këto kuotat dhe tani unë do më lejosh të bëj një gallat këtu. Lutem. Ne nuk bëjmë gjë tjetër përveç se, <laughs> se i shtyjm grad të gjejnë burra të suksesshëm. se se në çështës bëjnë dot suksesin vet. Ai do të gjejë një suksesshëm, një që ka mundësi që ta vendosin në vend të mirë. Ja. Po kjo nuk është më politik. Pa, jo, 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 Kjo, jo, jo, kjo jo, nuk është jo, më jo, politik. kjo është tani edhe shtrembrim i madh edhe i qëllimit të parsorë që kemi. Dhe kjo. fataliteti këtu është që ku ndodh kjo punë, hmm. që këto grad sub, uh, lobohen nga disa burra të suksesshëm, hmm. që kanë lobimet e veta, ne kemi vrajt ato pa gratë cilët si bëjmë politikë reale. Sakt. Se mirë që nuk i bëjmë do të këto politikanë, Sakt. po nuk bëjmë, po vrasim dhe këto që po e bëjmë politikën. Kështu që është si puna e vjen dikush dhe thot aman mi vejt qunit një shtatë me gjithë se është për pesë. Mm. Ti nuk je se nuk je duke i vën shtatë ati. Çështja e... është që ti e duhet të dë, dëmtuar gjithë ata që marrin dhjetën vet. Tis, ja ta them se si. A duhet të kenë ngrohtë zëshme sikur se ti, që ta bëjnë fillimisht çfarë këtë paradoks. Po patjetër, e... patjetër, ne në së unë nuk nuk dua vetëm ta bëj, unë dua të më shajnaj shumë që ta kthej në rregull lojë që do të të do të thotë. Duhet vendosur lumir që në rast se ti nuk ke X vite në karrierë në parti politike me kuota pa kuota nuk hyn dot. Do mm -hmm. Do ta bësh vet atë gjë. Mm -hmm. Më mirë merri studente nga shkolla, mm -hmm. se sa ti marrësh dhe të fillosh të thuash që ke kjo akademi që ke hapur ti këtu, mm -hmm. do të thuash që herën tjetër nuk do të jetë më kështu, sepse do ta vendosnë në rregull që do të marrë student shkëlqyer. Të vendosësh ti, do të thuash do mm -hmm. marr 15 vajza ekselente, mm -hmm. të cilët paktën nuk janë kontaminu nga lobimi për burrat, po kontaminohen nga mendësia jote. Mm -hmm. Kjo merr kopa. Jo, po patjetër që merr kopa, po, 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 po duhet bër. Po na duhet të pak më shpejt. Ndh, na duhet bër. Na duhet të pak më shpejt, prandaj un du të inkurajë gjitha gra që kanë mendim si kushtetit jenë më të sëshme. Uh, um, Nësë ato që janë në, në skenën publike, që kanë zë, që kanë një hapsirë dhe të provojnë ma te për të un, bëjnë këtë un, betej për tirat, po për tjerat, se sa për qështetve të nakët. Unë un betoj, un të betojnë për një gjë që nuk ka më të bukur për një grua se sa të ketë pushtet. Uh mm -hmm. Dhe i them gjdo gruaje që, që do të ketë pushtet një edhe në vetë. Uh mm -huh. -hmm. Pushteti nuk është vetëm pushtet politik, as është vetëm pusht, pushtet ekonomik. Pushteti është është standard i jetës, është, është është status në cilin ti je. Një grua që merr pjesë në politik, dhe po po ja them të çdo gruaje, po që merr pjesë dhe ka ka vlerë në politik, pra, i ka pesë rrjete të veta, i ka pesë mikesha të veta që janë strukturë politike, është gjithmonë e fuqishme. Mm -hmm. dhe nuk ka gjë më të rëndësishme për një grua se sa të jetë e fuqishme në një dimension caktuar, sepse është e fuqishme kudo pastaj. Mm, Saktë. Kështu që nuk ka atraksion më të madh se sa të kesh një farë pushtetit që da e politika dhe këtë ja them kujdo, provojni, mm -hmm. pastaj nëse ikni ose jo nuk kam parë që ikin, pastaj nuk e lëshojnë më, përgjithsisht. Mm -hmm. Por duhet të provojnë mënyrën e dur, se po e provojnë në përmjeta ti, në përmjeta ti, kjo nuk është real power, kjo nuk, nuk është as pushtet, në me thënë kjo është në fakt varsi nuk është pushtet. Uh, uh, për fund grita me gjithësemi këtë për fund, në kare një orë shpetë. Është kaloj. Vërtet kanë shumë edhe besoj se do të kishin kohë. Ëh, edhe një edhe një orë tjetër, po më tregon për Gtox, po i bën në në Kosovë, në, në Prishtinë. Në... Ka ndodhur që ka marrë në Prishtinë në kontratat vocla të mbyllura në kuptimin jo jo publike mm -hmm. me kompani avantgard të cilat kanë mësuar që duhet një trajnim uh, i mirë i komunikimit, i, i motivimit, mm -hmm. i disa mekanizmave psikologjik ngjeshës mm -hmm. që ka njeriu gjat punës vet hmm. që duhet japin frymzim se pse duhet të vazhduar. Ka plot njerëz që kënaqen me rrogën, ka plot njerëz që thon kaqm kërkuan, kaq bëra, pse të bëjmë më tepër. Dhe një gjëra që duhet të them unë si përvojë personale kujto, po përveç komunikimit profesional, përveç hmm. si si të kenë imazh të mirë profesional, si të paraqiten publik, si të flasin publik, këto janë, ok, këto janë gjëra që që janë pritshmë që të bëhen. Njëra gjëra që unë i them shpesh, lumir, është uh, uh, në në të tilla trajnime është, shqipo në rrasë nuk do të kisha bërë gjatë gjithë jetës time, diçka më shumë se që më shkërkuar, nuk do isha më shumë. Gjdo njëri që thotë që bëra mirë këtë gjënë, se ka ishtë duhet bëja, në fakt nuk ka bërë mm. maksimumin e vetë. Një ja. Të më dhe në ti, në ti nuk e din kur, mm. gjithë njërësit kanë një, gjithë dështakët kanë një stil. Kishte e fataj. Mm. Drejtë fatit të shkonë e kërkon. Pra, në një farë mënyre, ti bën maksimumin tënd. Pastaj, pas maksimumit tënd vjen një çik rruga drejt teje. Pastaj vjen ndej një njerëj që i kujtohesh ti sepse ke bërë një gjë që i ka ngelë gjurm. Pastaj vjen ai tjetri për cilin ti punon, thotë, ky njeriu nuk mbrin 8 orë, rrin 10 orë dhe her pas here e kupton që e kam domosdoshëm. Pra domosdoshmëria për ty prodhon fatin tënd. Dhe thon këto këto janë mekanizma të cilat duhen traj, trajtuar me detaje që njerëzit të cilët lodhen nga pagesat e përmujshme, nga pagesat e bankave, nga pagesat e faturave, nuk i del gjën fund muajt dhe thonë që unë jam dështak se lodhem dhe nuk shkoj një nivel më ande. Jo, ti e dështak sepse me ndonë që po të mbi lodhesh nuk paguash. Do ketë një periud në cilën nuk do paguash, po do kesh një, pagu, një periud pasaj në cilën pa tjetër që do të marrësh pagesën dhe me tjetër, me të tjetër popra, nivel. Popra. Po nërko do jem në 9 mars, do flasim mm -hmm. për gruan në no, Prishtinë, mm -hmm. Doa në orën 12 unë mësoj dohet një stand-up i bukur që e kam nisur në në Tiranë. Si, si e nisi këtë? Nga erdhi kështu? Ëh, e, uh, e nisian në Tiranë dikur me ankusit nuk janë fitusit mm -hmm. ose fitusit nuk janë ankusit që ndronën të dy anën, mm -hmm. i cili pastaj pasi u bë viral mm -hmm. dhe filluan të më shkruajnë njerëz që kur un jam vështirësi dëgjoj ty dhe kam rehat. Ëh. Mm -hmm. Kjo un kuptova pastaj që njerëzit kanë shumë të tepër nevojë për këtë rrëfim të të eksperiencës të disa njerëzve që disa gjëra i kanë kaluar, sepse kjo i ndihmon. Dhe në fund fare në mirë. Ne ë uh, edhe besimin në Zot thot sociologjia. E kemi si Volteri tha, nëse Zoti nuk ekziston, atëherë hajde ta krijojmë. Mm uh -hmm. -huh. Kemi krijuar nga nevoja për të mos vetëm. Uh -huh. Kur ti dëgjon nga një njerëz i cili ka kaluar ca eksperjenca caktuara, që është si ty, është përvoja jote, e kalon edhe ti. Mm -hmm. Në qofë se ne do në kishin thënë në gjatë fëmiris tonë, shumë nga përvojat që fëprinit tani kanë, po kanë pasur turp të thonë të vërdetat të tyre, sepse nuk kanë dashur të kalojnë thresholdin, ose mm -hmm. gepin e të qenurit mm -hmm. prinder, ose mm -hmm. dhe autoritar, ne do ishim shumë herë më të fituar. Mm Mi -hmm. afton një njëri që të thotë, këtë e kam kaluun, kaloj e kështu, mm -hmm. dhe tjep një dritë tuneli, mm -hmm. për të dalë nga ty. Mm -hmm stand-upet sot në bot janë nga më të shikuar nga, shumë më të tepër se sa debatet sot në A, bot. A ke ndonjë model kështu botror? Unë nuk di të them sot. Tony Robbins është nga më të mirët, por nuk besoj që nuk besoj që ende ka arritur momenti që në Shqipëri në salla të mëdha me 400 veta të dalë dikush dhe të thot problemet e veta. Mm. Kanë ende në ambientë mm, më të ngushta po. uh, konfidencën shqiptarët. Mm. Kështu që pastaj modele të të folurit bukur publik ka pafund, por edhe aktorët e Shiko, aktor, një nga aktorët e kinematografisë për mua më të mirë dhe është për mua është Anthony Hopkins. Dhe dhe dhe, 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 dhe monologjet e tij në teatr kanë qenë stand-up-e të asaj ëh, eh, po marr këtu. Pa, pa. Po pastaj modern ka sa do duash në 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 botën Trevor është Anthony një më të bukur. Anthony Hopkins bukit. shije e veçantë shkëlqyeshme mm. për ndryshe, një ndër njerëzit më mm, më unik është. Po, edhe gjatë pandemisë ka bërë shumë, vetë. Po me, piano e me... Pa. Me s... E i ka... Ishte shkëllqyushëm, atë mosh ti të bënd të gjërat ti, la kapi momentin kështë ishte shkëllqyushëm. Kur kam dëgjuar unë kompozimet e ti, uh -huh. Uh, valsin e luajtur nga Andre Rja në Vjen, uh -huh. unë e kam këthyrë njimi herë... Me po është të vërdeta. është të vërdeta që i ka kompozuar <laughs> kjo njimi. Më dhe nështë të tjesh aktori madhë, tjesh uh -huh. njëri madhë, tjesh shkrymtar, tjesh dhe kompozitor në atë nivel, së është, është, është një kompozim i arzakonshëm Val City. Grida turoi sukses në këto Gitox të tua në Prishtinë, turoi sukses në pjesën mediatike dhe ftesa për rikthem politikën në Kosovë, në lidhjen demokratike të Kosovës që ndron. Mendoje? të kalon me një pikë çuditëse që të kemi sa më shumë gjëra të mrekullueshme në Kosovë, që janë shumë fare ekipe kemi... të shkëlqyeshëm kanë. Kalon këtu, pik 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 klikimet nuk ndalojnë. Po na kështu nisën video, në ftesa në video kë... <laughs> Grida falënderi shumë është vërtet kënaqësi e madhe për ju. Falënderoj unë ty, u mbarova emisionin dje von mm -hmm. që ndruan për një kafe të shkurtër, uh, rreth një gjusëm. nuk e kam ndier fare që kanë fjetur pak, pavarësisht se kërkoj ndjesën në fund për vonesën. Është por kisha një mjeshtri në mënyrën e administrimit këtu, po? se më tha duhet vish pak më herët, duke parashikuar që mund të vija <laughs> pak më vonë. Tani ne kemi parasysh këtë, i kemi një këtu. Po, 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 janë me provë. Kështu thuaj vetë se cilët ke, s'po ti them un tani që mos <laughs> janë të. Hmm. Janë shkëlqyshëm gjatë. Mm. Janë shkëlqyshëm gjatë. Ju falem faleminderit shumë, është tek nasi. Nasi për mua. Në zonën e deri në takimin e arshëm, miropafshëm. Ju faleminderit.